Vini re, vini re. Kush tha se nuk ka punë në Shqipni? Ka, ka punë. Po u është ba menja ika. Ika se s'bahet ky vend, s'ka punë këtu. Ka punë, shumë mirë bile ka punë, po s'doni me punue. Shini këtu. Edhe i kam ngarku vetë me durët e mia, si mos të keqkuptona. Por nuk doni me punue, s'e kini menen për punë, e kini menen vetëm ika, iku ky po iku edhe unë, sa mos kini ba hajër shumë ju anena. Ha, çfarë hajrit kini ba, sa përpara kini ecë, vetëm me ik, vetëm me ik se i gjeni për toka nej. Qa e legen, delen punë, se s'je ma burrë i mirë ti se unë, as unë s'kam ma nevojë se ti me punue, po ço me dalë në punë se sa marre, puna është nder e lavdi, nuk është marre as kori, ço dilni te puna, dilni në punë, Se punë ka sa t'doni, po s'kini vullnet, s'doni me punue, doni veç me ik.